Faleminderit zotit kryetar, të nderuar koleg. Që në fillim do të them se të diskutosh për një ligj për zhvillimin e peshkimit është padyshim diçka pozitive. Sepse është një sektor shumë i rëndësishëm për zhvillimin ekonomik të vendit, që ku punojnë njerëz të nderuar, njerëz që kanë vite të jetën tyre kanë dedikuar kësaj degët ekonomisë, por që pa dyshim ngelin krejtësisht pa kujdesje, krejtësisht pa mbështetje, pa subvencione, të mashtruar dhe të vjedhur, jo sepse nuk janë mund gjitha mundësit që e sektori ekonomisë zhvillohet, por sepse një koncept i cili mungon në ligjë, do thoja, me gjithë se unë nuk jam specialist, i ha çdo gjë. Dhe ky është peshku i madh i cili realisht është shkaku i të këqijave, shkaku i vuajtjeve dhe barbarisë, i represionit, i arrogancës edhe mbi ata peshkatar si të gjithë të tjerët në Shqipëri. Dështimet në sektorin e peshkimit lidhen pikërisht me një tjetër koncept që nuk përmendet në ligj. Ato të që peshku qelbet nga koka, qelbet nga qeveria, të cilën ju mundoni dhe të ndryshoni, të mbuloni me gjithë e fiku, me disa pupac, do thoja e qartësisht, pikrisht, për të mashtruar dhe për të mjegulluar të vërtetën. Janë këto pikrisht dy nocione që mungojnë të ky ligj, peshku i madh dhe peshku qelbi nga koka, të cilët bëjnë që ky ligj të jetë një farsë, shumë larg realitetit, shumë larg asaj që duhet jo vetëm peshkatarëve, jo vetëm peshkimit, por gjithë qytetarëve shqiptarë. Sepse nëse do pranoni këtë koncept të peshkut të madh, koleg, ju do shikoni që peshkimi nuk është një gjë që bëhet vetëm në det. Sepse peshku i madh është kudo. Është në det, është në tokë, është në liqenë, është në mal, është në fush, është afër Tiranës. Peshkun e madhe keni shumë afër Tiranës, edhe në Tiranë brenda. Peshkun e madhe kishit dhe keni të ngjarjet që po bëhen te Unaza e Re, ku dominon korrupsioni, falsifikimi dokumentave, ku dominon arroganca mbi njerëzit, shkelje të drejta themeltare të njerëzit, shkelje të drejta themeltare të pronës. Pse? Se është peshku i madh. Ju nuk e përmendni. Dhe nuk mund ta përmendni. Sepse është ky pikrisht. Ky peshk i madh që dominon është pikrisht ky peshk i madh që shpërndar tashmë kudo në vend, i cili është kthyer në bazën, në themelin e rilindjes së qeverisë tuaj. Është ky peshk i madh dhe këta peshk të mëdhenj, të cilët mbushën Shqipërinë, kanë abizuan Shqiprin dhe janë akoma, kanë abizuan të Pelenën me Malijajnë, plot peshtë të mdhej, kryetarë bashkish, shefja komisariatesh, morën nga 10 dhe 15 euro për bim të mbjell, terrorizuan fshatarët, vazhën akoma të terrorizuan dhe po programojnë, po ja u them të gjë, që në prag të zgjedhjeve të ardhshme, të kanabizojnë përse atë zonë, dhe ato zona, jemi bindur që dhe një Shqipërinë shu, sepse duhen përsëri para për të dhënë votat, i duhen përsëri para për të kompromituar njerëzit, dhe i duhen mekanizma për të terrorizuar fshatarsinë dhe popullsinë e ndershme të atyre zonave. Dhe as i gjëm si kjo në këmbë, sepse ata peshë të mëdha janë të lidhur me peshkun e madh këtu në Tiranë, çojnë paratë që janë deri këtu, mbrohen me gjithë ligjet thotë qartësisht, që për kanabizimin e zonave mban përgjegjësi ligjore edhe drejtuesit e pushtetit lokal, edhe kryetarët e bashkive. Por ata tash i po programojnë të rikandidojnë përsëri. Dhe për këtë po programojnë përsëri një fushatë të re kanabizimi, kriminalizimi, e cila bëri dhe do të bëj forcimin vetëm të grupeve kriminale, jo vetëm atje, por në tërë Shqipërinë. Të nderuar kolegë, peshku nuk një kufi.
Peshku një noton. Peshku pra që një dhe dhe në politikë në jashme. Ju nuk përmëndi këtu asgjë për binësi në jashme. Pse nuk përmëndi? E keni këthyve në një drejtori të kryeministrisë. Ndoshta keni bërë mirë, se doni që kështu të harohet skandalit e ndaj që po bënë e binësi në jashme, të harohet mënyrën absolutisht të turpshme të dhënë se dekretet nominale dikujt si kur të ishin pashavurit e një bakalli. Haroni se posti ministrit është një post nominal, funksioni është nominal, përgjegjësia është nominale dhe nuk mund të transferohet kërkum. Shkelni në këtë mënyrë autoritetin e madh të një vendi, shkelni në këtë mënyrë absolutisht prestigjin e një vendi të nësionit, në fakt shkelni në këtë mënyrë dhe prestigjin tuaj, për ju kjo s'ka vlerë, sepse realisht duhet vetëm përfitimet nga peshqit e mëdhenj. Dhe këtë pse e bëni? Dhe këtë e bëni që me peshqit e mëdhenj në Beograd apo Prishtinë, me peshqit e mëdhenj në Beograd, Prishtinë dhe Tiranë, të futën e aventurave katastrofale, jo vetëm për Shqipërinë dhe Shqiptarët, por dhe për rajonin, me teorit e ndryshimit kufive. Ne jemi qarësisht jo për peshqit e mëdhenj, ne jemi për dialogun Serbi-Kosovë, për dialogun e barabartë për quar në njojën reciproket e tyre vëndeve. Ne jemi qarësisht për zgjidhjen e problemim, por jo për hapjen e problemet të mëdhaja dhe tragjike për Balkanin, duke tentuar të ndryshojmë kufit. Pse? Se këshu keni marur nga peshqit e mëdhenj të Beogradit, sepse këshu këtë lajmë e kanësirë peshqit e vejgjën që transmentojnë lajmet, sepse në këtë mënyrë do në hitin vëmëndjen dhe mendoni se në këtë mënyrë konsolidoni pushtetin tuaj. Kjo është kundërshtim të qartë të madhë me interesat kombëtare, jo vetëm Shqipërisë, po të gjithë shqiptarëve kudo ku janë, me interesat rajonit, paqen dhe stabilitetin dhe të, dhe të adini të që në këtë zjarë që do të hapni, do të gjeni vetë. Ju, pse nuk shnoni pak në këtë ligjë, kush janë simbolet kombëtare të peshkimit? Është flamuri shqiptar, është flamuri kinez, është flamuri dikujt tjetër. Nuk e bëni këtë gjë, sepse ju doni atë që po bëni tashi. Ju po ndryshoni dhe simbolet kombëtare të aeroportit të Rinasit. Në aeroportin e çdo vendi kombëtar ka një flamuri kombëtar. Në një vend i cili është antar i Bashkimit Evropian apo aspiron të jetë Bashkimi Evropian, krahas të vjet flamuri i Bashkimit Evropian. Flamurit të tjerë nuk kanë vend, nuk kanë pas gjë kundër flamurive të tjerë. Respektoj flamurin e çdo vendi, por në radhë pa respektoj dhe duhet dinjitetin e vendit tim, autoritetin e vendit tim, prestigjin e vendit tim, mesazhin e qartë që nga aeroporti ndërkombëtar, porta hyrjes dhe daljes e Shqipërisë, të transmetohet mesazhi i sovranitetit shqiptar dhe i rrugës evropiane të Shqipërisë. Prandaj të duhet vendosur, nuk e di as zonja ministre këtu, duhet vendosur qartësisht flamuri shqiptar dhe flamuri evropian, dhe jo flamur tjerë që janë tregojnë lindjen e largët apo na tregojnë historitë e vjetra të Shqipërisë kur hynë në perandoritë komuniste të njërit apo tjetrit. Dhe ju e bëtë këtë gjë. Kjo është një shkelje e madhe e dinjitetit shqiptar. Por ta dini se keni shkelur në këtë mënyrë vlerat e dinjitetit në një vendi. Dhe ai vend dhe ky popull i cili ndjen të shkelur ato vlera do përgjigjet. Prandaj ka vetëm një zgjidhje. Ka vetëm një zgjidhje. Zgjidhje politike. Largim. Zgjidhje të reja të ndershme që është populli shqiptar të votoj duke harruar në këtë mënyrë gradualisht atë që ndodhi në zgjedhjet e kaluara. A do ta bëni ju këtë gjë? Unë nuk e di. Shpresoj ta bëni. Ndryshe njerëzit do të detyrohen ta bëni këtë gjë, sepse ashtu si ndodhon në Venezuelë, ku populli ngrihet kundër varfërisë, shtypjes, represionit, kundër një regjimi kriminal të lidhur me korrupsionin dhe për këtë ka përkrahje ndërkombëtare dhe duke krijuar në këtë mënyrë një precedencë shumë të rëndësishme politike botërore, do të ndodhi edhe këtu. Tini të bindur, sepse edhe ne kemi miq, kemi mbështetje, shqiptarët janë koshient dhe koshienca e tyre padyshim një ditë do të çojë në shpërthime të mëdha. Faleminderit. Fjala për zotin Peleshi. Përgatitet Gurakuqi.